Pas deklaratës së përbashkët Josefina Topalli dhe Arben Imamit, në ambientet e lokalit prej nga komunikuan për mediat vendimin e tyre politik, mbritën edhe disa prej figurave më të rëndësishme të Partisë Demokratike. Ish numri 2 i PD-s Ridvan Bode, ish nën kryetarja Strit Patosi, kryetarja Këshillit Kombëtar të Integrimit Melinda Bregu, deputeti Keltis Kruja, të cilët gjithashtu janë jashtë listave të Partisë Demokratike. Zot Patosi, zonja Bregu? Patosi e Bregu kanë shmangur komentet për mediat, por duke u referuar qëndrimeve që kanë bajtur më herët, vështirë se ata do të mbështesin nismën e Topallit për shkarkimin e Bashës nga posti kryetarit të partisë. Kritikat e tyre ndaj Bashës nuk kanë të bëjnë thjesht me çështje statutore, por me mënyrën se si ai ka drejtuar partinë. Por më tepër që në këtë kohë fushate elektorale, interesi i tyre kryesor është fitoria e Partisë Demokratike. Kundër iniciativës së Josefina Topallit ka dalë edhe ish kryetari i Partisë Demokratike Duart Selami, të cilin Basha gjithashtu vendosi të mos e kandidoj. Koha për fushat, jo për analiza. Lista ka mbështetjen time. Suksese. I vetmi që ka heshtur në këtë situatë është lideri historik i Demokratëve Berisha. Përveç një komenti në rrjetet sociale se nuk është përfshirë në hartimin e listave, Berisha ende nuk ka bërë asnjë koment. Sipas statutit të Partisë Demokratike, vendimin për shkarkimin e kryetarit e merr Kuvendi Kombëtar, kur mocioni për shkarkim është miratuar nga më shumë se gjysme antarve të këshillit komtar. E mbetet për të parë nëse Imami e Topalli do të asigurojnë apo jo mbështetjen e forumeve kundër Lulzim Bashës.